Vëllezërit e mi, ish kongresmeni Amerikan i shkuan letër krerëve të Uçk-Së në Hagë, ish kongresmeni Amerikan Tony Hall, në prag të 15 vjetorit pavarësisë Kosovës, u kishte dërguar letër ish krerëve të Uçk-Së, të cilët po mbahen në Hagë si rezultat e një akt akuze të ngritur nga prokuroria specializuar. Në letrën e tij, Hollu i është afëruar krerëve të Uçk-Së si vëllezër dhe u ka shkruar se kur ishte ndarë nga takimi me ta, s'ka rreshtur së luturi. Hall ka treguar se familjarët e krerëve të Uçk-Së më kanë kontaktuar për të urruar ditëlindjen, shumë nga antarët e familjes suaj më kanë kontaktuar në ditëlindjen time me përshëndetje e falënderime të mrekullueshme. Ishte vërtet emocionale për mua, ka shkuar Hall, ish ambasadori i Kosovës në Japoni Ahmet Shala javë më parë së bashku me kongresmenin Tony Hall kishin vizituar në Hagë ish krerët e lartë të ushtrisë qeverisë të Kosovës.